Ndryshe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili po insiston se vetëm në shkrimin e marrëveshjes me Serbinën kupton zbatim, ka deklaruar ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë John Rod, i cili ka thënë se në shkrimin nuk është vendimtar. Dokumente Rodi bëri në intervistë, i pyetur nëse ka parë shenja televizjes përpara në zbatimin e planit evropian, i cili ju soll Kosovës dhe Serbinë nga pesja e madhe më 21 tetor. Unë shoh shenja që ju shihni. Kur qeveria e Kosovës ka deklaruar se janë gati ta nënshkruajnë, ne nuk e shohim në shkrimin si vendimtar. Vendimtare është lëvizja para, ka thënë Rod. Duhet të implementohet marrëveshja, implementimi është dëshmia. Nëse Kosova do të fillojë gjërat, pala tjetër do të vëzhgohet të respekton marrëveshjen e Brukselit dhe Orit. Përderisa askush nuk lëviz, vlerësoi ambasadori, ne jemi të ngrirë, këshilla jonë është të lëvizim dhe pastaj kemi dinamik pozitive. Diplomati gjerman ndër të tjerë ka folur dhe për sulmin terrorist 24 shtatorit, ku ka potencuar Serbia e katërqart për këtë sulm në Banjsk, autorët sidomos ai kryesori duke referuar kështu Mila Radojcicit, i cili mori përsi për këtë rast. Radojcic pas sulmit terrorist arrish të largohet për në Serbi, ku vazhdon që tjetë i lirë, mirë por Rod tekson se nuk do t'a lëmë me kaq, duke për me dije se do të kërkojmë vazhdimisht nga Serbia që të mbahet përgjegjëse.